Keni, tani jemi përpara një momenti që trupi nuk gjendet dhe pa trup nuk konfirmohet krimi, por për të arritur deri këtu tani, si do jetë ecuria e mëtejshme? Autori dyshuar i ngjarjes është ndaluar në Korfuz nga policia greke, është duke u marrë pyetje tani, cilat janë procedurat e mëtejshme që mund na çojnë në zbardhje në plot ngjarjes. Shikoj, nga momenti kur policia mendon të paktën se ka ndodhur krimi, pra rreth orës 00:30 minuta e mbrëmjes së mërkurës deri në momentin që është ndaluar autori, kanë kaluar 18 orë. Policia, në fakt, si pas informacionove që unë kam, ka marrë njoftim shumë më vonë se sa mendohet këtë ndodhur ngjarje. Pra, ka marrë njoftim diku tek 8 orë pasi ka ndodhur ngjarja, teksa është zbardhur. Dhe kjo ka qenë një kohë mjaftueshme që në këtë rast autori i krimit, Gerald Çeu, të ketë marrë masa për të shehur gjurmët e krimit. Unë kam pështymjen, kjo është edhe bindja ime personale, por dhe në bazë të dyshimeve që ka grupi hetimor, që ai të jetë ndihmuar nga persona të tjerë pikërisht të paktën për të fshehur krimin. Po shikojmë paktën rrethanat e ngjarjes paraprake, krimi ka ndodhur në një dhomë, që mund kjo shpjegon, ju lutem pamjet që kemi. Kjo shpjegon në fakt edhe që autori dhe viktima kanë patur një marrëdhënie shoqërore në këtë rast. Dhoma i është nënshtruar ekzaminime për të parë nëse kanë qenë dhe nën përdorimin e lëndëve narkotike, nuk dihet çfarë ka dalë deri në këto momente dhe duhet kemi parasysh diçka. Nga dhërmiu ku ndodhet dhe hoteli deri në pikën fillestare që autori Gerald Çeu ka braktisur automjetin e tij tip Audi, që është në Sarand, në një parkim privat pranë portit, bëhet fjalë për rreth 70 kilometra. Jan rrugë kushdo që ka udhëtuar pra në këtë aks rrugor, ka parë që ka po themi humnera etj. Me radhë, dyshimet e grupit hetimor, siç e tha dhe kolegja janë, që mund të jetë hedhur në një nga këto zona ose edhe në det, por që do të kërkonte bashkëpunimin e shumë personave të tjerë. Enigmën e kësaj ngjarje të rëndë ose dritë në këtë ngjarje mund të hedhë vetëm vetë personi arrestuar tashmë, i cili në kushtet ku policia pretendon që ka dokumentuar autorsinë e tij, do të ishte edhe në interes të tij për të treguar të paktën motivet e ngjarjes, sepse mbetet ende e pa qartë, po verifikohen edhe e kaluara e autorit, por edhe e viktimës, për të parë nëse kanë patur një konflikt të mëhershëm. Nga një kontroll që kanë bërë në qendrën kombëtare të biznesit, në rezulton që autori i krimit, pra Gerald Çeu, ka patur për menaxhim me restorantin e hotelit i cili ishte në pronësi të lidhjeve kryeshore të tij, pra vjerës së tij. Janë marrë pyetje edhe këta të fundit, të cilët kanë deklaruar që nuk kanë patur informacion në momentin e parë. Megjithatë, dëshmitar të tjerë, edhe banorët e zonës, sepse nuk ka vetëm hoteli aty, kanë raportuar. Janë gjuar dy prisma në orën 12:30 natës. Dhe për këtë orë, edhe njerëz të cilët mund të kenë qenë pjesëtar të hotelit, sepse krismat nuk kanë qenë me silenciator, me sa kuptohet. Si një njeri nuk mund marrin telefon dhe thotë un po dëgjoj dy krisma. Patjetër, por kjo pastaj është edhe në kulturën ton, ndoshta qytetarët, banorëve të cilët nuk e dinë, ndoshta kanë padur frikë, ndoshta nuk e kanë vlerësuar, ndoshta zhurmat nuk kanë qenë as të qarta. Këto janë detajet të cilat duhen zbardhur, patjetër, sepse edhe këndvështrimi që ushtroni është me të drejtë. Çështja është tashmë që gjendet trupi, zbardhen arsyet e kësaj ngjarje, shikohet se për çfarë, domethënë një ngjarje e tillë, mos harrojmë që vjen në një kontekst ku jemi vetëm në prag ose në nisje të sezonit turistik. Është e kuptueshme.